أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تجثى لفديد فلندريمة ينبتن بر الله سبحانه وتعالى. Atë e falenderojmë për e ti falje dhe udhëzime, kërkojmë salavatë dhe salamet për shëndetit më të mira me pengamberin tonë të dashër Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem, shokëve të ti, familës të ti dhe çdo muslimani cili e ndjek rrugën e ti më të mira dhe në ditën e fundit e kësaj bote. Të durovezër, dhe të vazhdojmë me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala në vargun e ligjëratave mbi tefsirin e fjalës Allahu subhanahu wa ta'ala. Kemi filluar nga surja El-Fatiha, kemi mbaruar atë, pastaj kemi filluar me surën El-Baqara, surja më e gjatë në Kur'an, e cila i ka 286 ajete, edhe atë e kemi përfunduar. Pastaj surja radhës që vjen, e që është ndër surët e gjata, është surja Ali Imran. Surja Ali Imran, e cila surë ka 200 ajete, i ka 200 ajete, dhe me pajtimin e të gjithë mufesirave dhe djetarve, kjo sure ka zbrit në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra në periudhën që pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Medinë. Dhe kjo çfarë argumenton dhe zër? Argumenton se surja e Medinës, sikur që ishte surja Al-Baqara, trajton tematikat të cilat nuk kanë qenë në Mekë, e që pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam në Mekë ka qenë duke e ndërtuar besimin, ndërsa në Medine ka qenë duke e ndërtuar shoqërinë e muslimanëve. Po ka dallim në mes ndërtimit të besimit edhe në mes të ndërtimit të ndërtesës së lartë të islamit. Andaj këtu do t'i marrim me lejnë Allahu te bareke ve teala. Pra sot do të filloj me lejnë Allahu te bareke ve teala në surën Ali Imran, gjithashtu si kur në surën Al-Baqara propozojmë që të përcillet dhe të ndiqet tefsiri me Kur'an apo me mushaf në kuptimin ose mushaf letër apo edhe telefon, e kështu me radhë, me çfarë do që i vjen njeriu më lehtë, nga se kjo është më afër se ta kuptojë fjalën Allahut subhanahu wa taala. Një dallim nga tefsiri surës Al-Baqara dhe tefsiri surës Ali Imran, ne në surën Al-Baqara jemi ndalë xhanet gat. Pra jemi ndalë me detalët e ajeteve, jemi ndalë me detalët e mësimeve të sot janë nxjerrë nga surja El-Baqara. Andaj nuk do t'i përmbahemi këtij rregulli në surën El-Imran, nga se në këtë sure kemi ajete të cilat i trajtojnë të njëjtat tematika që i ka trajtuar disa prej ajeteve të surës El-Baqara. Andaj ato i marrim në kuptimin e analizës së përgjithshme të ajetit, pra e kuptojmë ajetin në përgjithësi, por nuk ndalimi me detalet e shumëta. Ndërsa tematikat të cilat nuk janë trajtuar në surën El-Baqara do t'i marrim në mënyrë më të detajshme. Pra kjo është dallimi në mes tefsirit të surës El-Baqara edhe surave që vijnë me lejnë Allahu te bareke ve teala. Pra këtu do të shkojmë në mënyrë të përgjithshme në ajete të cilat përmbajtja e tyre ajeteve ka qenë e përmendur në surën El-Baqara, ndërsa përmbajtja e cila nuk është përmbajtur në surën El-Baqara do të marrim diçka me detale sikur që kemi marrë në surën El-Baqara. Para se të vazhdojmë vëzër, atje ajo që ka ndihmon në kuptimin e surëve edhe ajeteve Zotit Gjele Gjelalu është që njëriju ta dinë se nuk ka të baj me fjalë të zakonçme. Pra ajo që ndihmon vëzër është që njëriju kur ndalet me mësu ajete nuk është duke mësu diçka e cila nësi ik diçka është normale. Shëntez e lëshon një emision në televizion apo për cilë diçka në dokumentar, edhe nëse të hikë një informacion nuk ka më rëndësi, edhe nëse hikë pjesë e madhe nuk ka më rëndësi, e lexon një roman të hikin shumë gjëra nuk ka më rëndësi. Në Kur'an dhe zër nuk është kjo kështu. Andaj shikoj edhe fillimin e sureve si fillojnë: Elif, Lam, Mim. Kjo çfarë i bie dhe zër? Që shkronjat në Kur'an janë shumë të rëndësishme, nuk guxon të kalon si përfatësisht. Elif, Lam, Mim. Dhe pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam kur i nxiti sahabët me lexu Kur'anin, çka tha? Elifun harf, Lamun harf, Mimun harf. Elifi
harf në veti, lami harf në veti, sevab në veti, mimi sevab në veti. Për çfarë arsye? Nga se vetë Kur'ani lexohet me disiplinë. Ka disiplinë e cila quhet disiplina e tejwidit. Çfarë do të thonë tejwid, vëllazër? Përsosja e leximit të Kur'anit. Përsosja e leximit të Kur'anit. Andaj gjëja e parë që ndihmon në kuptimin e fjalës Allahu gjithë që le ashtë, është kë nuk ja fjalës zakonshme, du është vazhdimisht me pas të shëshruar në djenjën tane se kjo libër i Allahu gjithë që le ashtë, janë fjalë të Zotit, subhanehu ve teala. E dyta që ndihmon dhe zër, në kuptimin e fjalës Allahu gjithë që le ashtë, është që ta dish, që ta dim, se pse ka zbit që kjo ajet. Shpesha nuk dijet konkretisht një ajet pse ka zbit, por dijet surë ja pse ka zbit. Gjëja e parë për shembull surën Ali Imran, çfarë kemi? Kjo surë ka zbrit në Medinë. E që neve na ndihmon me e kuptue rrethanën në të cilën ka jetuar pejgamberi alayhi salatu wassalam. 2. Në çfarë problematika u ka duke u ballavaçu Muhammed alayhis salam kur ka zbrit surëja? Kjo e ndihmon vëzër shumë kuptimin e Kur'anit. Pra çfarë sikleti u kanë, me çfarë tematika të pazgjidhura ka qenë duke u ballavaçu me to, e që Kur'ani ka ndërhy dhe ka intervenu me zgjidhje. Kjo pse vëzër e lecon? Nga se njeri ju vëzër jeton në rëthanat të saktuara. Nëse ti e lecon Kur'anin, por nuk e din qëfar rëthana ka zbrit, se kupton. Ando shpesher shumë për njerëzë që e lecon Kur'anin, shumë rajetëve nuk i kuptojnë. Pse nuk i kuptojnë? Se kjo në tjera rëthana, e Kur'ani në tjera rëthana, ki ka tjera probleme, Kur'ani trajton tjera probleme. Dhe kjo vëzër është njëra prej problematike më të mëdha që përmendën në Xhuma. Për shembull, shumë prej njerëzve vëzër, që fatkeqësisht edhe muslimanët i ka godit kjo sëmundje, edhe kjo ta quajmë epidemi apo edhe pandemi, që janë fokusuar muslimanët që nga Kur'ani të nxjerrin zhvillime dunjavike në jetën e tyre. Dhe vazhdimisht ballavaçohen me përplasje se Kur'ani s'na jep zgjidhje. Sepse problematikën e cilën kjo atë lim Kur'an, Kur'ani nuk e diskuton. Por shemë dhe se musliman dojnë mushtyje në dunja që me arrit aspekte materiale, aspekte ekonomike, aspekte të zhvillime që i përkasin kësaj dunjaje, edhe thotë Kur'ani neve na jep zgjidhje. Nuk jep Kur'ani zgjidhje për dunja. Kur'ani t'i jep zgjidhjet e dunjajës në paketin e madh të ahiretit, ama jo në paket dunjaje special. Jo, s'ka në Kur'an që ta zgjidhë problemin, për shembull, se ti ke me të papare. Nuk ta zgjidh këtë problem Kur'ani, se s'ka zgjidhje për këtë punë. Qëse janë gjërat natyrshme që dihen. Andajzer, shumë prej pengesave që muslimanët sot nuk mund të nxjerrin mësimin nga Kur'ani, pse është? Sepse këy jeton në botë tjetër. Kur'ani është në botë tjetër. Temat që këy zhvillon janë tjera, Kur'ani që zhvillon janë tjera. Apo temat të cilat don Kur'ani mi i bë aktualitet, ky si ka aktualitet ato? Andaj edhe vim ndesh me Kur'anin. Pse vim ndesh edhe zër? Se këto thot, ku pe gjeni këto fjalë? Apo, për çfarë ashtu edhe zër? Andaj muslimani duhet në maksimumin e vetë me jetue, dhe mon, a i së në ndryshon realitetin, por duhet me kam problem i muslimanit, problemi Kur'anit. Tema që Kur'ani trajton, duhet muslimani me thonë, mu më intereson që kjo. Mu më intereson ka ka hecë Muhammed e Sëram në vijat e holla. Mu më intereson Muhammed Sam si ka menduar. Mu më intereson pse që kjo suri ka zbin që këtë vakt Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk e ki këtë breng, Kur'ani nuk të ofron ti kur gjo. Dhe na dhe shikon në brengat e muslimanve sot, në tërsi. Nuk janë brengat e Kur'anit. Andaj edhe ti e gjenë Kur'an, se Kur'ani ka vetë vesh për lezim se vapi. Andaj vazhdimisht pyetjet, a ban me lezu Jasinin vdekmit, a ban me jazu këta për vdekmit, pse vesh kur vdese dikush vjen pyetje hoxha e Kur'ani e kështu me radhë. Jo, dhe se Kurani s'ka zbit për vdekmi. Kurani ka zbit për gjallët. Për mi në gjallë imanisht të gjallët. A dhe zërë, pa i bo problemet të cilat i trajtojnë Kurani, problemet tona, ne së mund të jemi në një val me Kuranin, në një rjedhon me Kuranin, në një pal frekuenca me Kuranin. Nëse ti gabon dhe zërë frekuencat, në qëfar dolemije, ti lip diçka tjetër, ajo tjap diçka tjetër. Se si jenë frekuencat e njëta. Për mu kam dhe zërë në kuptimet e shëndoshat Kur'anit duhet na me ndje njëjtën që e ka ndje sahabët. Po nuk e ndjejmë, ata nuk e kuptojnë. Andaj shumë prej pengesave e vëllezër mbledhen në këtë problematikë. Nuk funksionojmë, nuk
jetojm, nuk frimojm me temat e Kur'anit. Elusim Allahun që Allahu Gjellu Ala na mundëson që brenga jon tjetë Kur'ani, brenga jon tjetë temat e Kur'anit, brenga jon tjetë ajo që ka qenë brenga Muhammedi sallallahu aleyhi sallallahu aleyhi wasallam. Sure Ali Imran dhe zër, kush është bërcjell me mushaf, tham i ka 200 ajete, ka zbit në Medinën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Fillon, sikur që fillon surja Al-Baqara, Alif Lam, Mim, me tri shkronja të cilat ka thënë Abdullah ibn Abbasi se shkronja të cilat fillohet me to Kur'ani janë shkronja sfiduese. Që të më dhe zërë sfiduese, pra kemi përmenjë në surën Al-Baqara, Alif Lam, Mim, këto janë shkronja të Kur'ani, thëtë Allahu Gjelluara, këto janë shkronja të Arabve, këto janë shkronja me të cilat Arabët i thurin fjalet e tyre, poezit e tyre, lëvdratat e tyre, dhe me këto shkronja Allahu e zbet Kur'anin me të njëjtat ata s'kan mundësi me e bëhe asnjë fjali të Kur'anit. Kjo sfida. Pra siguri thuhet dikujna, ja ku e ki materialin, me që këtë material unë e kum drejtë këtë mjeshtri, ti s'unë ndrejtë kur. Kjo sfid. Kjo sfid. Andaj Allahu gjashfar ju thot Arabve edhe kitë njërzimit. Elif Lam Mim. A njëhni këtë shkronja? Po. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Banet i njëjtë. S'unë e banë. Kur e ki materialin, edhe s'unë e banë, edhe ti di me fol, edhe ti je i zoti kësaj pune, edhe s'unë e fol, çka do më thonë zot kjo? Se kjo e ka te kaluë kudreti njerëzor. Kur'ani ka te kaluë kudreti, nuk ka diçka njerëzore kjo. Madje kjo vëzërn e shohim e kemi përmend edhe në dallimin mes fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, se dallojnë shumë. Ne kemi përmend ta kushdo më e pa vëzër, le ta marr një hadith me zanore, edhe le ta provon ne ta kënon me meqam, siç shnohet Kur'ani. Do shohë vëzë smunët. Pse se fjalë e Zotit ajo. Kur'ani o fjalë e Zotit, hadithi so fjalë e Zotit, o fjalë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, o fjalë njerëzore. Andaj për shembull e gjen Kur'ani çdo ajet lexohet, madje lexohet me meqame ndryshme. Fjala pejgamberit asni meqam kuranor s'e ka. Pse so fjalë e njerit, o fjalë e pejgamberit. Po para në fjalë e njerit që sa pejgamber, ala mos is nuk i afrohet fjalës Allahu xhella fiula. Surja Ali Imran dhe zërë tham ka zbitë në Medinë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam e ka lavdruar surën Ali Imran në një varkë të lavdatës me surën El Bakara. Ka nxjerrë Imam Muslimi nga Nuwas ibn Sam'ani, thot e kam dëgjuar radiallahu anhu, e kam dëgjuar pejgamberin ton sallallahu alajhi wasallam duke dhënë hadith, ka thënë yu'ta bil Qur'ani yawm al qiyama, ka thënë pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam, do të cilët Kur'ani ditën e kiametit. Do të cilët Kur'ani ditën e kiametit, o ehlihi dhe njerëzit e Kur'anit. Pra Kur'ani vëzër ka njerëzit e vetë, që mirën me ta, studiojnë ata. Dhe shikonë vëzër këtë ehlihi. Kur'ani vëzër është për këtë musliman, ama këtë musliman nuk janë ehli i Kur'anit. Nuk ka njerëzit Kur'anit kretë. Pse? Se sa ata nuk i kushtojnë, nuk ja kushtojnë jetën. Nuk është njëri Kur'anit a i cili ja lexon, ja kushton komplet jetën Kur'anit, edhe njësoj i cili veç beson Kur'an. Nuk ka Abdullah ibn Mesudi me disa prej sahabëve të tjerë njësoj. Sa ja ehlu lil Kur'an, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk është Ebu Hanifja, e Maliku, e Shafiiu dhe Ahmedi dhe të tjerë nga dietarët e muslimanëve, njësoj sikur dikush i cili veç pi muslimanëve. Dhe kjo vetë duhet ndahet gjithmonë. Sepse na pe përzina, pse besojna në Kur'an, s'na jep të drejtën me qujtë vetën ehlul Kur'an apo ehlul hadith e kështu mëra. Andaj shikosh ka të dalej salat dhe selam, silët Kur'ani dhe njerëzit e Kur'anit, do janë vreçantë, nuk janë nga ketë muslimanët. Thot për nga mërë alej salat dhe selam, elledhine kanu ja'melu nebi, të cilët njerëzi kanë punu me Kur'an, të cilët njerëzi kanë punu me Kur'an. Thot alej salat dhe selam, taqdumuhu suratul Baqara wa Alu Imran. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, prim përpara hec surja El Baqara edhe surja Ali Imran. Dhe këto vëzë kanë ardhur veçanta, çu do të vimë edhe atë ditë që kemi përmend, se pejgamberi sami ka thujt dy drita, surën El Baqara edhe surën Ali Imran. Kjo është hadith që kanë xhir dietarët, gjash hadith që kanë xhir Imam Muslimi nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka një hadith që kanë xhir Imam Muslimi, gjithashtu në vlerën e surës Ali Imran nga Ebi Umamet el Bahili radhiyallahu an, thotë kam dëgjuar pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam duke thënë iqra'ul qur'ana, lexoni Kur'anin, fa innahu yati yawm al qiyamati shafi'an li ashabi,
sepse Kur'ani ditën e kiametit vjen ndërmjetësues për njerëzit e vet. Shikoni se kjo njerëzit e vet. Kur'ani ka njerëzit e veçantë vet. Vjen çfarë vjen ndërmjetësues, më thotë. Çish vjen ndërmjetësues? Allahu alem. Po vjen Kur'ani, Allahu xhelala i mundson që atë çka e ka lexuar ta ndërmjetëson përpara azabit Allahu xhelalu. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, "Iqra'u az-zahrawayn." Lexoni di dritat. Dilulet, di gjëra që ndryqojnë. El Bakarate wa Surate Ali Imran. Lexon Bakaran edhe Surën Ali Imran. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, "Fa innahuma ta'tiyan yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatan aw ka'annahuma ghayayatan aw ka'annahuma firqan min tayrin sawaf tuhajjan an ashabihima." اقرأوا سورة البقرة فإنها أخذ فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. كذلك بيغامبري عليه الصلاة والسلام لزون سورة البقرة هذا آل إمران سبسكتو ديا شكرا مزيكا بيشونغا كي القرآن سبسكتو ديا فين ديتنا قياماتت سيكور ميتين ري سيميغلا فين سيهية إبان زطنية زفت شكرا لزوة. Thot për nga mbira lejë salatu selam, apo vinë si di grupe zogjë në saf, njëra tjetra e mbulojnë dhe i bojnë hije këti që e ka lezu surën al-Bakara edhe surën Ali Imran. Thot për nga mbira lejë salatu selam, qëfar bojnë? Polemizojnë për njerëzit e vetë. Vinë surë al-Bakara dhe surë Ali Imran. Thot për nga mbira lejë salatu selam, vinë nga shpërblimi i madhë që e ka në këtë surë. Ky që ka i ka lexu këtë dyja, vinë dhe e mbrojnë. I thojnë, najna ta tina kene lexu neve, na të mbrojna. Qështë e banë? E banë Allahu subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Kjo vëzër është hadithi, të sëtë djetarë kanë thanë se, pejgamberi jonë s.a.s. e ka vequar surën Ali Imran, edhe surën El Baqara nga mesi i surëve të shumëta. Në surën Ali Imran, vëzër, tani ta mormi një syret të përgjithë që në qa ka këtë surë, pasë do t'i përmendim edhe qëllimet kryesore të kësaj suraje, pasaj do të mundohim me lejnë Allahu te bareke ve teala që ta marrim faqen e parë nga surja Ali Imran, apo sa po na sa do që na premton koha nga kjo sure. Sura Ali Imran, dhe zot Imrani kusho, Imrani është nana e baba i Mariemës alayha salam. Pra Imrani është babgjyshi i Isait alayhi salatu salam nga nana. Nëse Isai s'ka bab, është vetëm nga nana. Baba i Mërjemës juhet Imran. E Allahu Gjellola, këtë sure e ka qytë Alu Imran, familia Imranit. Pse vëzër, nga se, sikur që kanë përmenjë shumë për e mufesirë dhe ka përmenjë imam Ibnu Këthiri dhe imam Ibnu Gjeriri të tjenë nga djetarët, se kjo sure ka zbrit në vitin e 9 të hijrit, nga pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, kur kanë ardhë delegacioni i Nejranit, krishterë, për me polemizu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se Isa jo djali i Zotit. Hasha wa kalla. Ata kanë ardhur, masi u ka dërguar letër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajdini në Islam, ata kanë ardhur dhe kanë thënë që jo, na jena besimtar para juve, na jena më të mëdhoj se ju, dhe kanë polemizu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa kanë zbrit ajetet e mubahales. Mubahales çfarë do të thotë? Kanë zbrit ajetet mallkimit. I ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, masi u ka kry polemika, s'kan bind, se s'kan ardhur mu bind, kanë ardhur 60 veta. Me polemizuar me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se Isa jo djali i Allahut, hasha wa kalla. Dhe kjo sure ka zbritur vezër Ali Imran për ta tregu historikun se ka rrjedh Mariemja, ka rrjedh Isa alajhi sallallahu alajhi wasallam dhe se ata dy janë zota, hasha wa kalla. Andaj kjo sure vezër është e fokusuar me gjithë se ka demante për jehudit, mirë po theksin e ka në kundërpërgjigjen ndaj krishterve. Dërsa surja al-Baqara, ku e ka theksin? Në kundërpërgjigjen ndaj jehudive. E pamë se surja al-Baqara ma e gjatë. Jehudit kanë qenë ma pak në numër. Krishterët kanë qenë më shumë në numër. Pse Kur'ani ka kushtu më shumë nësi jehudive se sa krishterve? Sepse numri i tharve të një ideje nuk e ban të fuqishme atë ide. Andaj Kur'ani është mirë ma shumë me jehudit në surën al-Baqara se sa me krishter. Për çfarë arsye? Sepse nuk matet me numrin e madh të itharve, po me kuvetin që ka një ide. Andaj Allahu gjera më shumë i ka kushtu jehudive demand se krishterve. Pse? Sepse ata janë më të fuqishëm në
Në polemik, të janë mat pak. Dhe sot në botë është e njëjta. Kush prej dy palëve pranojnë më shumë islamin? Krishterët. Pse ju dit nuk e pranojnë? Nga se ata janë më fanatik, edhe më, do mon, që mështetën në njëhurit e veta, edhe mendojnë se nuk kanë nevoj për me do mon, me hynë në fejnë Allahu subhanahu e tjala. Andaj kësurë dhe zërë, du të bim me detale pasaj. Pra, në shumicën e komenteve të mufesirave, ka zbrit, kur kanë ardhë delegacionin në Gjranit, 60 krishter me polemizu me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe gati deri në ajetin 83 surja krejt fokusohet për me kaldu që Isai alaihi salatu wasallam nuk o gjali Zoti. Dhe në këtë debat Allahu u gjali mëson muslimanat që të rrinë në bindit e tyre, të rrinë në akidën e tyre, të rrinë në imanin e tyre dhe mos të luhatën nga polemika e tyre. E kur ka zbit mubahele, që ka zhe mubahele dhe zër, pasi është ndalë polemika, si janë bindë, atër Allahu Gjellewala i ka thanë, thua ju, s'po bindeni, regu. Thirë një kitë komplet fëmijët e juve, gratë e juve, edhe bëhu një palë, edhe ne bëhemi një palë, edhe thejemi kështu, malkimi Allahut zbrit mbi rënacakun për dy palëve, atë janë mbledh vetë dhe kanë thanë, jo, nuk e bëjmë malkimi. Thot Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, sikur të mallkoheshin do të zhdukeshin. Pra sikur kishin thënë, nëse kishin pranuar me thënë, o Allah, njërin pi dy palve, neve apo Muhamedit alayhis salam, cili ornacaki shkatroje, çto ka qenë mubahala, thot Abdullah ibn Abbas s'kan pranuar. Pse s'kan pranuar vëzër? Se e kanë ditë se Muhamedi alayhis salam është hak. Dhe se Isa alayhis salam nuk ka djali Allahu, po robi Allahu. Andaj do ta shohim vëzër se Allahu ja këtë sure e hap, ajeti 6 e hap këtë sure me fillin e krijimit të njeriu, e që është edhe Isai mrena tëre, e pasta e përmene edhe Merjemen, pasta e përmene edhe Zekerijen, alihimus salatu dhe selam, se këta janë njerës i ka kriju Zotit, s'kan bëjnë me hinitetin kur gjohiq, s'kan bëjnë me hinitetin kur gjohiq. Ta një lezër ta bëjmë një syret të përgjithshëm të sunës el Ali Imran, ku që duke bërcil me Musaf. Kjo sure lezër fillon me të uhidin Allahu Gjellë Gjellalu, Allahu la ilaha illa hu el hayu el qayyum. Dhe kjo është pjesë e ajetit kursi, fjalia e ajetit kursi. Pasaj Allahu gjatë të regon se aje ka zbit Kur'anin, e ka zbit Tevratin, e ka zbit Injilin. Pasaj të regon Allahu gjelua se Allahu gjeluala e kontrolon gjithë shka në univers dhe nuk i ik ati as një sen. Pasaj të regon se aje Allahu gjeluala e ka kriuar njerëzit në mitat, në mitrat e nanave të tyre. Pasaj të regon Allahu gjeluala se prej ajeteve ka të prejra në kuptim dhe ka me shumë kuptime të cilat i keq përdorin njerëz të caktuar të devijuar e kështu me radhë. Pastaj Allahu xhelala tregon se njeriu duhet me u lut te Allahu xhelala për udhëzim, se gjithçka nuk është në dorën e njeriu, por është në dorën e Allahut te barekehu te ala. Pastaj Allahu xhelalu i sjell disa prej ajeteve se tradita e qafirave është ata dënohen dhe nuk mund ta mposhtin kudretin Allahu xhelala, edhe nëse kanë pasuri, edhe nëse kanë e vladë kështu me radhë. Dhe Allahu të regonë se njëtë ka qenë edhe faraoni i fort, i fuqishëm, me ushtarë, me asker, e kam poshtë Allahu të bare kjo e tjara. Pastaj Allahu i kërsnon krejt armisë të vetë dhe ju thot në jetën 12, thua ju krejt atyre shka zbesoj, thua se tu hlebune, kini me hup. Dhe shumë dhe zërë kësurë shumë e fuqishme, se ka zbit për debat, ka zbit për mim poshtë ata të se të kanë thanë se Muhammed sa nuk ka hak. E Allahu e ka ndihmu Muhammedin selam me këtë sure. Shiko, dhe zërë, sfar ajeti, ajeti 12. Kulli ledhine kefaru se tu hlebune vë tu hsherune ila gjehennem. Thua ju kitë atyre shka s'kanë besue, Allahu dhe pengamberin s.a.s. kini me hup, do të humbëni, do të mposhteni, vë tu hsherune ila gjehennem. Edhe shtes kësajna kini mu fut kinë gjenem. Kjo, dhe zërë, kjo i ka mposhtë ata kër i ka ndëgjue këto ajete. Pasaj Allahu u gjela të regon dhe zërë se njerëzit janë të dhantë pas epsheve të tyre, andaj edhe nuk miren me seriositet në fejnë Allahu të bareke vëtjara. Pasaj dhe zërë Allahu u gjela të regon se Allahu u gjela dëshmon se veç Allahu është Zoti cili meriton adhurimin në faqen e tretë të kësaj sureje. Pasaj të regon për blerën e dietarve. Pasaj Allahu u gjela në të regon se si ata do të fillojnë me bo debat me pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam, për shembull nga ajeti 20 e mandej. Pastaj Allahu xhelalu na tregon në këtë sure
se ka disa njerëz të cilët e din se Allahu Gjelluala e ka dërgu Muhammed Sallam për pengamber, por nuk i përgjigjen kësaj thirje. E që neve nga të regon se ka diçka jashtë argumentit. Që e mollë, dhe se ne, sigur që da e kemi pa të ateizmi, se ka diçka e cila quhet për të argumentit. Qka quhet për të argumentit? Kër njeri ju t'i paracitit argumentit, dhe thot prap nuk bindem, atar më nuk ka të bojem argumentit. Nëse dikujt i thuhet çeku ardilli, thot zbinda. Atar më leje për diçka tjetër këtë muhabet. Se mo nuk ka çka me fol. E kur sosot argumentit, çka vjen pa dhezër, epshi. Tekja, menjëmasia, kryllarsia, ekstu më ratë. Pasaj Allahu Gjellë Gjellalu dhe zërë i përmend se pushtetet të cilat ata bazohen janë pushtetet Allahu Gjellë Gjellalu. Zakonisht njeriu dhe zërë më bështetën ka rikën e vetë. Thotë po, falti sa dusha, ma unë kam pare, unë kam pushtet, në jena mbretri, në jena përandori, ekstu më ratë. Andaj Allahu Gjellalu dhe zërë në jetë 26, qëfar ju thotë, kulillahum me malik el mulk, tu ti mulke men të shë. Thotë Allahu Gjellë Gjellalu, thuaj o Muhammed, o Allah, ti i cili ki ndorë këtë pushtetet, ti i ki ndorë këtë pushtetet, kujt doja pushtet, ata e zba njeri më mashtru vëzër, me asë një loj autoriteti, nga se i vetë mi autoritet vëzër, që i run autoritetet është Allahu Gjellë Gjellalu, dhe gjithmonë që shkëputët lidhja në mes robi dhe autoritetet Allahu Gjellë Gjellalu, autoriteti i këti i përkoshëm, do të këputët 100%, pra çdo njeri i cili gëzon një autoritet, ndërkohë që autoriteti i tij nuk është i bazuar mbi autoritetin Allahu Xhelel Xhelalu dhe nuk është i marrë prej Allahu Xhelel Xhelalu, ai autoriteti është i shkëput. Ku është autoriteti i faraonit? Ku është autoriteti i perandorëve që kanë jetuar në histori? A u ninzonin? Jo. Andaj dhe ne vëzë, sot shohim njerëz për cilët që lastuson e çojnë fodullok se kanë autoritet, por janë të këput me lidhjen Allahu Xhelel Xhelalu. Autoritet ka më zhduk. Andaj krishterë vëzë janë kon shumë. Kanë pas perandorinë romakëve. Në Bizanti i konë i madhë dhe sot dhe zër janë shumë. Mirë pa Allahu jash fardhët, thua jo Muhammed, o Allah, ti i cili ja u këdhan këtire pushtetet, ti ja me ja jep kurdoj kujdush, wa tenzi'u l mulke min men të shë, edhe ja shkull kujdush. Dhe shikë dhe zër, si ka arë, do të vim na të kjo ajet special. Allahu kërja jep pushtetin dikujnë dhe zër, thët Allahu, tu ti ja jep, shikë dhe zër shpashprejo, tu ti ja jep let. A këni pa dhe zër njerëzi kur morin autoritet, let e morin. Nëse vjen puna me dorzu autoritetin, me dorzu postin, me dorzu një diçka të caktuar që ai e gëzon. Allahu nuk thot ja morna, po thot tenzi ja shkulim. Pse? Se sa jep. Nuk e jep një lëvizje. Kur e merr, e merr lehtë, kur e jep, se jep. Për çfarë arsye vëllazë? Sepse njeriu mendon se ju është e tina. E Allahu gjithë vëllazë na tregon se të gjitha pushtetet janë të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj vëllazë na tregon Allahu gjithë vëllazë se si duhet të jetë miqësia dhe armiqësia, në çfarë baza duhet ndërtuar. Kan duhet me dashur, e kan duhet me dashur. Shikojëse, sot njerëzit për shembull në këtë nën hijen e tyre lirive të pakontrolluara që i kanë, çfarë mundohen me bë? Mundohen me bë donjën këtë bardh apo këtë një nxhir zi realisht. Por nuk është e vërtetë vëzër kjo. Njerëzit kanë të ndërtuar dashuri dhe urrëtie. Si duhet me dashur vëzër, si duhet me urrëtit, na tregon Allahu subhanahu wa taala, andaj e kemi për shembull ajetin 28 e mandej. Pastaj vëzër Allahu xhelala i kërcënon njerëzit dhe njerëzimin në përgjithësi dhe i alarmon në ajetin 30 se gjithçka që punon njeriu vëzër në dunjë do t'i dalë gatshme në ahiret. Dhe suni ik punës vet. Andaj thot Allahu xhelala, "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdhara." Këtë që ka punu njeri, kam i do të hazër. Këtë hazër e ka, dhe shpërblimin e ka hazër. Edhe dënimin e ka hazër. Pasaj Allahu Gjellë Lezër, këtë dunjajës jaban një test nëse ata pretendojnë se e dojnë Allahu. Realisht të kush ka pretendu se e dojnë Allahu? Në krishtërt, ka thënë e na besimtar. Ne e dojnë Allahu. Ama e dojnë a Isain si djali Allahu. Hasha vë kella. Thëtë Allahu Gjellë Lezër, kulin kuntum të hibbun Allah e fet të bi uni. Allahu Gjellë ka sfiduë. Si ta doni Allahun, hajde mas Muhammedin sallam. Kush nuk shkon pas Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, pretendimi dashurisë ti për Zotin është falc. Oshë rrem. Oshë gënjeshtër. Si e vërteton, shkoj mas Muhammedin sallam. Kush nuk i shkon pas atina, pretendimi tina është i kod. Pasaj Allahu Gjelluala të regon se Allahu Gjelluala e ka zxedh nga njerëzimi klasat të caktuarat njerëzve. Në jetin 30, 33. Pasaj e përmen,
آل إمران و آل إمران آل العالمين dhe familjen e Imranit Allah e ka zgjedh mbi njerëzit. Imrani, baba i Marrëmës. Marrëmja, nana e Isaut. Shikon vëzë, Al Imran, familje të sin Allahu xhelala ka zgjedh për çën të famshëm në dunjë. Për çën të famshëm në dunjë, pastaj tregon Allahu xhelala se si nana e Marrëmës ka bërë betim se evladin e vet mashkull që e ka menduar ka me lanë për vakuf për Allah Gjellë Gjellë, gjami. E kur i ka lind vajz ju ka dukë si kur shumë pesbaton për emtimi. E Allah u Gjellë, qëfar i ka than? Ka than Wallahu a'lemu bima vada'at. Se jo ka than, o Zot, unë e dhash për emtimin për me lanë evladin vakuf shërptor në gjami. A më kjo dul vajz? Kume e që vajz? Allahu çfarë thot, Wallahu a'lemu bima vada'at. Allah i shumë mirë e di çfarë ka lind kjo gruje. Edhe çfarë ka thënë vëzër? Ka thënë walaysa dhakaru kal untha. Dhe nuk është mashkulli si femra. Nuk janë njësoj. Megjithatë vëzër, çfarë ka bëu? Allahu xhelalu ka bëu. Nga ky premtim i nanës së Marrëmës, ha. Asaj nuk i ka dal mashkulli parë. Por Allahu ja nipin e saj. Isa'in alayhi salatu wasalam e ka bëu çfarë? E ka bëu pejgamber të njerëzimit në kohën e vet derisa ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu zot këtu e kemi kët këngjarje. Pastaj vëzër e kemi Zekerijën alaihi salatu wasalam dhe na tregon Allahu xhela. Pse pa ne vëzër Zekerijën? Nga se Zekeria me Isa alaihi salam janë qenë djem të tezës. Janë tezë ndërmjet veti. Dhe pse e ka marrë Zekerijën? Nga se Zekeria vëzër kohë të gjatë ka pasur vlat. Ngjajshëm me shyben që e kanë pas krishterët. Se si ka mujtë Allahu Gjellë Gjellë dhe zërmi i dhanë e vlat dikujna pa mashkull. Por Allahu Gjellë dhe zërë kryon si të doje. E kur është ti shumë në moshë Zekerija, ka lip e vlat. Andaj kryja vetë ka thanë dhe aj ka thanë, ka thanë, enna e ku në li hulemun. Ka thanë, o Allah, ku muj me pasu në e vlat. Unë jam plak më. E Allahu Gjellë ka thanë, Allahu që ka kryu ti, si kon hiq. Kryon për ti e që ka doje. Subhanehu e tjala. Pasat dhe zë të regon Allahu Gjellë Gjellalu se si Marrëmja alayhi salatu wassalam është bërë prej robreshave dhe atyre të sot i donë Allahu Subhanehu e tjala. E të regon Allahu Gjellu ala për njarën e Marrëmës do të vinat e ajetet të sot i përmenë Allahu të barek e tjala. Pasat dhe regon për Isajn alayhi salatu wassalam i cili ka fol për indjep wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Allahu jalla wala Isa alayhi salam i ka fol njerëzve prej ndjep edhe kur është burr dhe ka qenë prej njerëzve të mirë alayhi salatu wassalam. Pastaj Allahu jalla jalla tregon se si Isa alayhi salatu wassalam ka qenë i dalluar me një mucize, me një mrekulli dhe me një veprim të jashtëzakonshëm të nuk kanë pas mundsi njerëzit me e bëvë zer se si ka shëruar njerëzit nga smundjet e rënda, të sa janë trajtuar si të fashërueshme në kohën e Isait alayhi salatu wassalam. Pastaj do të tregon Allahu te bareke ve teala se si Isa alayhi salatu wassalam është gritë në qiell nga ana Allahu subhanahu wa taala dhe në fund tregon Allahu gjelua se Isa alayhi salam është si Ademi. Pse çuditni me Isën e çuditni me Ademin? Ademi për çka i do kriju? Fundja në ligjet e universit që ka i njohim ne, Isa a.s. e ka një nan, Ademi as nan as babë s'ka. Andaj krishtërët janë quditë që nuk thojnë për Ademin ka dulki, po thojnë për Isën ka dulki. Andaj që ka thotë Allahu Gjellë Gjellalu ajetin 59 thot inne methele Isa inda Allah i ke metheli Adem khalakahu min tura. Shembulli Isës të Allahu është shembulli Ademit, e ka kriju për dhejot pakon hiq. Nëse Allahu krijon pakon hiq, pse është të qëdiqme me e kriju Allahu një kryes, njëri, veç me nëmë, për cële a me eranë, dhe zërë? Nëse e morëmi me logikë. Me eranë është Ademi, se nga hi që ka dalë Ademi, e ka kriju Zotë i Gjellë Gjellalu. Isa e ka pas nëmën, e ka ba Allahu gjë me mes të të zanë e me rjemja, pa babë. E realisht Allahu gjë, që farë thotë, cële a me e qëdiqme? Prej hi që të me nëzirë njerin, apo me nëzirë pini copet njerit, cële a me Ademi, dhe sëna, i vëzër, Këtu ka hije epshi. Në shka kur gjo. Andaj, ne e gjejmë se krishterët shpejt e pranojnë fejer. Shumë shpejt. Pse, o vëzër? O, është e pa logikshme. është e pa logikshme ti me besu Ademin dhe mos më qudit. E me u qudit, qish ka mujt i saj më kanë
pa bab. Jo. Pasaj Allahu Gjallë Zër vazhdon se tregon polemikën të sa të gjabojnë ata pa ilm, dhe thot Allahu te bareke ve teala në një varg prej ajeteve se kjo çka po ta tregojnë ne o Muhammed është hak, dhe këtë këto çka po polemizojnë janë padije. Por Isajin alayhi salatu selam. Gjithashtu Allahu Gjallë Zër tregon se këta kanë polemizuar për Ibrahim alayhi salatu selam. Ka thonë Ibrahimi është i jonit. Ibrahim afën Ibrahimit. E Allahu i ka çortuar. Ka thonë hajde po ju po bani polemik në emën të Musait dhe të Isait. Po çish mundi me bëu polemik në emën e Ibrahimit kur Ibrahimi o kanë para të vratit të Injilit. Po s'ka mundësi me bë, me bë polemik për Ibrahimin alayhi salatu selam, dhe thot Allahu gjallë në ajetin 67, Ibrahimi su kanë as jehudi as krishter. Ma kana Ibrahimu jehudiun wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman. Sa kanë as krishter as jehudi, u kanë musliman i pastër. Alayhi salatu selam. Pasaj dhe zër, tregon Allahu gjallë gjallë se si i thartë të librit dëshirojnë dhe punojnë me i devijue muslimanët. Në ajetin 69, thëtë Allahu të bare kjo e tjala, një grup nga i thartë të librit dëshirojnë që të devijojnë juve, të ju lajthisin, të ju nxjerin nga rruga Allahu subhanahu e tjala. Pasaj dhe zër, Allahu gjallë gjallë i thret, kul ja ehlel kitabi, pa pa ju thanë kul, thëtë Allahu gjallë, ja ehlel kitabi, thirje, thuaj, pa thuaj, o i thartë e librit, lime të këfurune, pse po bani kufur? Shkëve zë fërthirje, pse po bani kufur? Pse pe mahoni Allahu gjallë, ju e dini se ka me ardhë për nga marë mas Isajt a.s. Ju e dini se mas Musajt a.s. është premtuar Muhammed a.s. krishtarë dhe jahudive, thëtë Allahu gjallë, wala, wa entum të shhedun, dhe ju një dëshmitar, ju një dëshmitar se në të vratë të kini. Dhe kjo vëzër është zbules e asaj që ka e kanë mshen nga të vratit dhe njili. Se njeri ju ka një vëzër kër e do gjonë dikan, thot ky s'po beson, do shta ka diqka. Allah thot, jojo, ky për një natë se të besu. A dhe Allah, pse për mohoni Muhammedin alai salatu vë selam. Pasaj i tregon Allah u të bare kjo e tjara, se si kanë bëhë dalavere. Si kanë bëhë dalavere. Në ajetin 72, kanë bëhë manovra dhe zë. Farkë manovra, i kanë qu disa njerëzi, ka thonë shkoni ju, besoni një pjesë të ditës. Kishe, bahuni kishe një musliman. E na kësham mohoni. Pse, demek, me thonë, po be u banë musliman një 4-5 saat, e po am kush ishin ato kur gjozë dishin. Sigur do e ki po. Po be jakum guthot, që a thonë këto. Mu fale, me agjeru, i di që a thonë këto. Disa ma intelektual që madhë, e kum lexuthet Kuranin, së më kalon shenja. Kjo vëzë ka qenë për dalaverave. Së mundet Kur'ani mësë me të lanë shenja? Nuk mundet Kur'ani mësë me të lanë shenja? A mundet dili mësë me të lanë shenja? Jo. Por ti nuk e ke lexuar ata. Ti nuk e ke lexuar. Andaj këthen, që kanë bo vëzër? Kanë bo manovër, kanë bo komplot. Ka thonë, besonit një pjesë ditës, në fund mahoni. Pse? Pra bëhu një si kur ti dhe me këshumi di shumi e, priftet të tëre, e rabinet të tëre, pra ju kanë thonë, shkoni ju bëhu një, Allah i ka të regu Muhammed Islam. Kanë me bo këtë manovër. Kanë me ardhë dhe me hajtë takshirëmi që ka po thuti, edhe në fundë, po jove, gabime pas këti. Kështu janë maru, dhe zërë. Shku që pilot për njëzë e bëhë kështu. Thotë, po, unë i kumë ngu këto thotë që ka thonjë, po këto nuk kalëzojnë kur gjatë. Kush jetë ti me folë kështu? Dhe zërë, njëri ju du të me pasë parasysh se lufta psikike dhe emocionale që ka ju bëhët muslimanve, o shumë me e masë e lufta që ju bëhët fizike. Lufta psikike, dhe zërë, ta dhunon trunin, ta dhunon emocionin, ta keçpërdor emocionin, vetëm e vetëm që ti të bish emocionalisht, moralisht, dhe të ndihesh inferior karshi sulmeve të tyre. Gjithashtu vëllezër, na tregon Allahu xhelel xhelalu se disa prej tyre janë njerëz besnik. E disa prej tyre janë njerëz që s'kan besnikëri. Na tregon Allahu xhelalu në ajetin 75. Pastaj vëllezër na tregon Allahu xhelalu se si bëjnë dallavera me gjuhë. Mundohen me thënë se na kena lexuar në Injil dhe Tevrat se së është qështu që është po thotë Muhammed s.a.s. Apo, e kjo vëzë ju ndodhë dhe plët prej, do më thonë, filozofave e kështu me ratë, pra në emër të intelektualit, në emër të racios, menjës e shëndosh, në emër të përparimit, e zhvillimit akademik e kështu me ratë, qëfar thonë, mundohen me ezbeh fuqinë e besimit që e kanë muslimarë, dhe mundohen me ezbeh fuqinë e Kur'anit Allahu të bareke, u e tjale. Pasaj të regon Allahu Gjellë Gjellalu se asë një pengamber nuk ka thirë në adhurimin e vetë vetës.
Asnjë pejgamber. Ajetin 79. Pasaj vazhdon Allahu te bareke ve teala dhe tregon se si ata krishterët dhe jehudit kanë pretenduar se feja e tyre është hak. E Allahu gjithashtu ka ardhur me precizitet të përkufizimit të fejes. Çka o feja? Dhe ka thënë Allahu te bareke ve teala në ajetin 85, "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan." Kush lip feja shtë islamit, falen ju këbële min. Kur si pranohet atina? Pse? Pse si nuk i pranohet dhe zëtë? Së është batil. Jashtë a islamit këtë do batil. Andaj, kur ka ndash ato mi bo presion, Muhammed e Selam, se dhe na jena në fe, bilin na jena para ti në fe. Na kur kemi ba adhurim të sekon. E Allahu jashtë farë tha, jo, po ju sinin islam. E keni ndru fejnë e Musajt a.s. E keni ndru fejnë e Isajt a.s. Dhe pasaj ka, i ka kërsnuar ata me zjarë. Gjithashtu pasaj dhe zër, ka përmenë Allahu te bareke ve teala disa prej, do më thonë, ajetet dhe sati ka përmenë ushimet e bive të Israelit, pasaj ka përmenë iftirat që i kanë bo ata në emërt Allahu te bareke ve teala, pasaj dhe zër, Allahu ka përmenë qabën. Për shfarë ose dhe zër ka përmenë qabën, sepse qabja ka qenë qendra në të cilën janë drejtu pasaj synimet edhe shikimet e muslimanve. Dhe prej qabë dhe zër janë drejtuar krejta vepra të sati ka bo Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pri atë ka nis, na drejtim janë drejtue dhe çabja u ka bo vezër vendi në të cilin musliman gjithmonë do ta ken kibla. Andaj thot Allahu te bareke ve teala, shtëpia e parë që vendos për njerëzit do çabja. Qëse ato e mundu me ndru kiblën. Hajde ka kutsi, hajde gëndej, Allahu ja çfarë ka thënë? Ka thënë jo. Kthehuni nga çabja, nga se ajo ka qenë shtëpia të cilën Allahu ju e ka lënë shenjat e Ibrahimit alaihi salatu alayhi salatu wassalam. Pasaj dhe zër, Allahu Gjelluala kanë zitë muslimanët që të kapën për fejnë Allahu Gjelluala. Për shemë, shiko ajetin 103. Kanë zitë Allahu Gjelluala që njeriu fejnë ta merë shumë seriosisht. Dhe sa do që tjetë shtypja e atërës dhe fësit dhe thonë, ju e kini gabim, so feje kjo, so qështu, Allah thotë, wa atasimu bi hablillah. Kapën ju musliman për litarin Allahu Gjelluala, për Koranin Allahu te bareke ve teala. Andaj njeriu duhet nga presionet e shumta mos të lëkundet, mos përmbyset, por të përmbahet në fejnë Allahu xhelalu ala. Andaj feja vetë duhet merret shumë seriozisht. Nuk duhet të marr, për shembull, me thon njeriu, për shembull, me fol dikush në 4-5 sahat lëkunda. Jo. Nuk duhet. Duhet me pas njeriu bindje vetë. Se kjo feja e Zotit ndryshon me ndryshimin e njerëzve. Ndryshon me fryrjet e rrymave të njerëzve. Feja vetë Allahu xhelalu nuk ndryshon asnjëherë. Feja Allahu te bareke ve teala nuk ndryshon asnjëherë, andaj pastaj Allahu te bareke ve teala ka treguar se do të ketë fytyra të bardha dhe fytyra të nxjimin në ahiret. Allahu i zbor fytyrat tona ya rabbel alamin. Gjithashtu Allahu te bareke ve teala për t'i dhënë motiv muslimanëve çka ka bëu vezër, në ajetin 110 i ka nxit umetin që të ngriten moralisht se janë umeti më i mirë. Ajetin 110, ajetin 110 i surës Ali Imran. Pasaj Allahu gjerë në ajetin mandej ka të reguar se kjo kalon. Kjo shtypje që ka janë të bo këta njerës, kalon. Që ka janë të bo i thartë të libri. Pse kalon dhe zërë? So është veç, për shembull, a e ka fitu dhe zërë? Bete i në pengam e sam, po e ka fitu dhe. Edhe musliman dhe zërë. A dhe të Allahu gjerë, lejnja durrukum, illa edhe, së një bojnë zarar. Pas disa mundime. Kjo dhe njaja dhe zërë. Njeri ju nëse ban sabër dhe i ruhet Allahu gjerë ala, dhe i kapër për fejnë Allahu Gjelluala. Keta shamjet, keta ofendimet, keta lëndimet që i pëson, për shak se kjo musliman, edhe i përbat fejnë Allahu Gjelluala, janë vesh një mundimi letë, kalon. Thot që e khulisa më të mije, këto mundime janë si nëzati dhe ftofti. E rezistohen me diçkan nga teshat. Kuro dimit, mlohësh. Tash, atë kapë edhe pak ftofti, pa pak të kapë, shashtë dimunë. Pak ftyrën të kapë e kështu me ra. Tu dalë pikeri, tu hinë shpit, kapë pak. Ama janë mundime që kalojnë. Edhe verës, a mund është mi ikit në zetit su një ik, ti thune kam klim të shpia, po mirëve dërsa të ishën klim të kap një vapë, e kësoj, këto vapat të hi e të dalë su një ikna, të është njani thot, unë s'kam qef hiq, ku i e në gjeneta, ndu një, dhe njerë të kap vapa, të kap i ftofti, që ka të Allahu Gjelluala, lenja durrukum, kur su një bënë dam, nëse kap një për fejnë Allahu të bare kjo e tjale. Pasaj vazhdan Allahu Gjelluala dhe zër, dhe tregon se jehudit do të jenë të poshtërsuar
në dunja. Në ajetin 112. Këto dhe zëta një vetëm jemi të ardhë në syrat përgjithshme, do të vim detalë për detalë në këto ajete. Pasaj Allahu Gjellewazër thot në ajetin 113 se nuk janë këtë njësoj këta. Ka disa janë të mirë për tërë. Dhe ka disa i tutën Zotë i Gjellewazër. Dhe do t'i uzën Allahu Gjellewazër për tërë. Ata shka i tutën Allahu të bare kjo vëtjala. Pastaj, Allahu të bare kjo vëtjala tregon se Allahu është i drejtë në ajetin 115. Wa ma yef'alu min khairin falen yukfaru. Kushdo që bën punë të mira, Zoti kur s'ia mohon. Allahu asnjëherë s'ia mohon. Dhe Allahu i din mirë ata që i tutën Allahu xhelal dhe i uzon. Allahu na uzon të gjithë ja Rabbul Alamin. Pastaj Allahu te bareke ve teala prap tregon, kthehet prap se nuk ju bën dobi parë dhe evlat. Pse o vëzë? Se mbështetësi më i madh i njeriu në këtë dunjë cilë o vëzë, parët edhe evlat. Me met njëri vet. Edhe pa parë hiç. Edhe s'ka familje hiç. Edhe s'ka dosta hiç. Asnjë mbështetje s'ka. A mund të mu krenu? Me çka krenohet? Me çka krenohet? Po njeriu vetë o krenohet me parat e veta, o me vlatë të vet, o me dostat e vet, o me pushtetin e vet, dhe në këto begati ai humbet, edhe mundohet pastaj me harru Allahun xhelalu ala. Ose shtirët se ka harru Allahun xhelalu ala. Mi amor çeto, e Allahu çka thot? Ata çka kanë mohuar. Ajeti 116. Ata që kanë mohuar, që vajnë dobi të Allahu Gjelluar. Të Allahu je vetë. Të Allahu je, Allah nuk të këshirë parët. Ata dhe ti nuk duhesh me këshirë. Nuk duhesh mu humbë me këto të mira. Karshi detyrave ndaj Allahu Subhanahu wa Teala. Pasa dhe zë të regonë Allahu Gjelluar se sa kanë mlefë ata ndaj muslimanve. Dhe se musliman kanë njëherë habitën dhe mendojnë ndryshën nga realiteti. Por që ima ajeti 119 dhe ajeti 120 në surën Ali Imran. Tregon Allahu Gjellewala se s'ka dënje mirë që i godet musliman vetë se ata i venket që pëse i ka godit. Dhe s'ka një keqe që i godet musliman vetë sa zogzohen. Kjo dhe shka argumenton se ka defekt në shpirë dhe njeri. E muslimani vëzër, muslimani nuk duhet mu mashtrun nga e jashtëmja. Ato përna dojnë të mirën, ato kështu. Merë, andaj thamë vëzër, se njeri ju duhet dryshon nga mësimët që i merë nga feja Allahu te bareke ve teala. Pasaj dhe zër, prej ajetit 121 tregon Allahu Gjellalu për luftën e Uhudit. Dhe kjo luftë dhe zër ju ka kushtu muslimanve, lufta Uhudit. Andoj kush donë me e morë përshkrimi e luftës Uhudit drejt për drejt nga përshkrimi më i qartë e ta merë nga fjallë Allahu Gjellalu surën Ali Imran. Tregon Allahu detalë për detalë se si e kanë hupë luftën e Uhudit. Dhe kjo vëzër i ka godit shumë emocionalisht muslimane. Pse? Se janë kanë të vra Muhammed e Selam. E kanë izoluar. Ja kanë shti shpatën në ftyr. Atë mburojen. Pra razmorën në ftyr e kanë shti. Hekën që e ka pas në ftyr. Nga goditjet e shumë të që e kanë bo qafirat. Ja kanë shti hekën që e ka pas razmorën i ka imë ftyr. Dhe me shpatë ja kanë thidham. Sallallahu aleyhi sallam. Dhe musliman kërë kanë po këtë skenja janë lëndu shumë, vëzër. E Allahu Gjellewala e bjen këtë surë, pëse ndodhi kjo? Dhe kjo, vëzër, përsëritet në islam në vazhdimisht. Sa herë që zdojohet për nga meri sallallahu aleyhi sallam, dikujt i thejën dhamt. Sa herë që zdojohet Allahu dhe për nga meri sallallahu aleyhi sallam, muslimane ju thejën fitorët. Ju humbin beteja. Dhe Allahu Gjellewala të regon, vëzër, se si në këtë luft, dhe kjo ka ndodhë, vëzër, se muslimanët luftën e Bedrit e kanë fituar. Dhe zakonisht njeriu i keq kupton kanë ardhur ligjet. Sahabët kanë menduar se nëse na nuk e kena hub një luftë që kena dalë ta pa përgatit për luftë, një luftë që ka dalë na të përgatit për luftë, e fitojnë atë burçin. Por luftën e Bedrit, vëzë, të cënoj e ka përmendur Allahu në surën El-Enfal, lufta e Bedrit me 317 veta pa dalë për luftë, s'kan dalë për luftë, e kanë fituar luftën. E mirë, çka ka ndodhur, vëzë? Sahabët me mene kanë thanë, na s'kena dalë për luft e fitum, po në hodin ato dalë për luft e fitojnë a 100%. Mirë po, një keç kuptimi vogël, i ligjit Allahu Gjellewazër, e ka ndohë, ajo që ka ndohë. Andaj Allahu në këtë sure, i ka tregu muslimanëve, se fitoria nuk ju vjen pos për Allahu Gjellewazër. Jo për juve. Lezoj e dhe zër, ajetin 126. Çka thot Allahu xhelalu ala? Wa man nasru illa min indillah. Fitoria është vetëm, shikoni këtë fjalë, vetëm prej Allahut. Jo muskulat e juve,
E asë pse keni dalë të luftë të përgatitur. Ja ju, ju dulët mbetër pa përgatit e fitut, e ja dulët në hutë përgatit e sfitut. Pse? Për mi u kalzu Allahu Gjellola se a i cili o ti menagju këtë të njari është Allahu Gjellalu. Bashkë kur ta mërmenja se kemi fitu, sfiton. Në atë moment që ti zhveshën nga të gjitha forcat e tua, edhe ja le Allahu Gjellola punë, Allahu, Allahu e krinë. Atë moment që ka ti thuj, jo, unë e tash e fitoj. Andaj do të vim të një luft tjetër, surë të tobe në sëna mësën Allahu Gjellola, lufta e Hunenit, ku ata kanë thanë, po na, tash se në të nëmru njerëzit me mija sa kanë hinë islam. Me mija kanë hinë islam, edhe kanë dalë luft, në Hunenit. Edhe kur kanë dalë vezër, ato kuajt nga zhurma e numrit të madhë, ka boj e honë të madhë, ka qupluën shumë. Dhe sa avët kanë thanë, ho, po ki numër i madhë më rekanë, s'hup mina mo. E kanë hup luftën. E këve zë ju ndohë zakonishtë muslimane. O, thotë e na të forësën a murë kërkosh. Apo, apo, e hupe. Shkruje, minja është, e hupe. Dhe njerëzit, zoherë që nuk i lidhin fuqit e tëre me Allahum Gjeli Gjelali. Ne e na muslimam se ne e kina besu Allahum. Qish muna mu kanë muslimam se e kina besu Allahum, ama vetë fitojna, gjysh. Si, hajtë ka zëmë qish. Na, jena musliman se jena i kina besu Allahot, dërsa na pun vetë i kryna. Ska mund si, Allah, zërështu. A në vëzër, zëherë që njeri ju, shkëputët në tërsin e vetë, nga mbështetja në Allahum Gjeli Gjelali, zërë e hupë. Zëherë që mbështetja njeri ju në mendën e vetë, sikur që ka, e kanë pyetur Sheikh Hulusamut e imin, kanë thonë, o hoqë, ti po thukë këto filozofat janë shumë të meqen. Po pse s'pe kuptojnë Kur'anin? Ka thonë, ju e keni ngatrue menqurin me pasërtin. Ata janë të meqen, po se në pasër. Nuk zbret ullzimi Allah, po së pasërti. Jo në menquri. Ti munë shumë u kanë që i thonë të na, i meqen shejtan. A i thonë shejtan? Se shejtan e i meqen, dhe zë. Wallahi e devion njëri që thu, që devion marrë që këtë njëri, që janë shejtan. Dhe njerëzit nga inteligenca dikan kur do me përshkujt, që s'din që shmi thonë, mo, ha, dhe dreqish. Kjo vëzër ka morë përshkak se shejtani, o është inteligent, ama o shejtan. O inteligent, ama o shejtan. A më një hek shejtan? Jo. E sa njerëzit vëzër nuk janë inteligent shumë, ama janë të pastër. Jo, ja, thot harama, kjo dhe mos ma japta. Ka do njerëzit thonë, ja baj qarun e dishish, ja baj halal. A, që që kënë shetan. Nëse ti mundosh haramin me inteligencën tanë me ba halal, atër ba në shetan. A ka njërës e dhezër pa shkolla. Ska në zdin nga, do më thonë, komplikimet e shumë ta. A ma i njëse në di, që kënë halal, që kënë haram. Pes vak namaz i kam, me haqëru duhet, me ba haqë duhet, që ka që. Pse jo zonë Allah u që ta? E i shumë një të njësë të shkollu më dhezër. Shkollohen në Britani, shkollohen në Amerikë, shkollohen në Arabi. Ama nuk një hejë zimin në zemë. Pse? Se dhe që e këllë islamu të imi e u tu. Ata ju ka dhanë Allahu menqurive që, ama jo pasërti. E Allahu u gjallë dhe zërë, kërë lafdroj me pengamberin tonë sa qëllëm, a i tha shumë i me që më keve për që ta të banën pengamber? Ha, shumë. Pse të banën pengamber? Vë inë në kele ala khuluk, adhim. Ti e ki moralin, shumë i pasëri. Vëzër, du të me kërku për Allahot pasërti. Jo vesh njani dhëtë, që më zakonisht na ku bështetën, vëzër. Zakonisht e kena këndjenën, po kush më manovron be muhe? Kush më shlon be mu forat? E hangre. Ti shkollë, ola. Po ti mu konë më i meqë mi botës. O nja për mi ti, një shejtan. O shë një shejtan i cili, ti që këtë menquri e ke kriju mërëna 20-30 vjetëve. A i me mija vjetë, vëzër, a i ka po këtë inteligent të botës. Shejtani ka po këtë inteligencat të botës. Edhe këti kam ledh. Qysh devijohet filozofi, qysh devijohet gjims njeri, qysh devijohet njeri plot, qysh devijohet i shkollumi, qysh devijohet i pashkollumi, qysh devijon i riu, qysh devijon plaki, qysh devijon mashkull, qysh devijon femra, qysh devijon individi, qysh devijon shoqëria. A i këti ka po? Andaj, për mi ikë që sa e na, va atësimu bi hablillah, mbështetën në Allahu Gjellu Ala, kapë në përlitarën në Allahu Gjellu Ala. Andaj, që ka tha Allahu të bare kjo e tala, pa man nësru illa min indillah. Fitora i suven pos për Allahit, luftën e Uhudit e kanë hupë. Por vezër, ata, sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, janë çudit. Si mujna me hupë këtë luftë, kur kena dalë për me fitue? Si mujna me hupë këtë luftë, kur kena dalë për me fitue? Kena fitun në Bedër, po hupë në Uhud? E Allahu vezër, ju ka treguar në këtë sure, pse kanë hupë? Edhe pse kanë fitu. Po pse u fitu lufta e Bedrit, edhe pse u fitue, edhe pse u humb lufta e Uhudit. Pasaj Allahu Gjellëzër tregon se besimtarët duhet të vrapojnë
drejt rahmetit Allahu xhelalu, shiko ajetin 133. Pastaj Allahu te bareke ve teala ka treguar se Allahu xhelalu ua fal muslimanëve gjunat që i bën ata, dhe ua fal gabimet nëse ata bëjnë istighfar e kështu me radhë. Pastaj ka treguar Allahu xhelalu se kjo përplasje mes njerëzve është ligji i Allahut, zdryshohet. Zdryshohet. Kush don me hek fërkimin mes njerëzve, gabim e ka. Le ta lexoje. Ajeti 137 nga kjo sure, sure Al Imran. Është ligji i Allahut, Zot. Zndrohet kjo dhunja. Kjo shkon fërkim e sipër. Fërkim, fërkim, fërkim e kështu me radhë. Luftra, betejë, përplasje, urrëtie e kështu me radhë. Pse? Kështu i ka krijuar Allahu gjithë njerëzit dhe kjo nuk ndryshon. Pastaj Zot tregon Allahu te bareke ve teala se si kanë hyrë në mesin e muslimanëve tash munafikat. Nga se Mekës ka pas munafika. Deri në luftën e Bedrit ka pas munafika familjar. Ama kokat e munafikëve ende janë paraqit. Kur i kanë thënë Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, i kanë thënë ti çfarë po bën me Muhammedun selam? Ka thënë bëj përcjell çfarë po bën. Do koni madh, do ka pas post. E kur e kanë fituar vezë luftën e Bedrit, edhe ka dëgjuar se e fituan luftën. Ka thënë ani besë po bën musliman. Ama e ka bo me një fak. E tash muslimanët po balavacohen me diçka se se kanë pa me herët. Cile allë dhe pin meke dhe mas luftës Bedrit, po futën në islam disa njerës vetëm për shqie faqe, dërsa janë me jahudi dosta. E Allah u gjitha të regoj se si tani duhet mu balavacohen me këtë kategorit njerëzve, të cilat do të luftojnë pin mrejna, aba tisun e zena ta për argumenti. So e të du një muslimanët të. A në luftën e Uhudit, Ibn Seluli i merë me veti të rheq 300 ushtarë. I këthen. Tho, s'ka luftë. S'pa s'ka luftën. Se kërë kanë dalë në Uhud, s'ka fillu lufta minë herë. Edhe kanë thanë, hajde, s'ashtë me po, kua lufta. Prejt, s'ka. Edhe ki ka mordë do që ka pas, do më mrena munafika dhe disa musliman të dobot që kanë menu që gja musliman për një me. Edhe ju ka thanë, këtha unë se s'ka luftë. Këtha unë se nuk ka luftë. Ja ka morë 300 ushtarë për nga mberi s.a.s. Dhe ka përhap panik në mesin e muslimanëve. Dhe kjo dhe zë kjo ka qenë luft psikologjike dhe cilat Allahu Gjellewala i ka reguluar në këtë sure. Dhe Allahu Gjellewala i ka përgadit në këtë sure muslimanët se ka mundësi për nga mberi s.a.s. vdes. Nëse vdes, ka keni me baju? I kjo dhe zërë është përgaditje për balavacimin me cikletet e jetës. Adhe dhe Allahu të barek e vëtjala Vë ke ejim min nëbijin Katële me ahur i biju në gëthir. Sa pengamberi ka luftue Mahar. Sa pengamberi ka luftue. Ndërsa në jetin 144 dhe shkatët Allahu gjelluala Vë ma Muhammedun illa Rasulun. Muhammed e sa fështë të nërguar i Allahu. Osh njeri. Edhe para ti ka pas pengamber e fe imate o kutil. Qka në sëvdes o zëvritet? A i një të gatë shumë ju me balafachua. Adhe kjo surë në mësonë se njeriu duhet me kuptuar jetën shumë seriozisht. Jo mi apo rrafsh, s'ka asha kam u bë mirë. Jo, s'ka më bë mirë. Ho, s'ka më bë mirë hiç. Po ti duhesh më ballafaçu me këto, kësijet të cilat kanë me ardhur. Ka thënë pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam, s'ka një ditë që vjen ka kıyameti, vetëse e kaluara ka qenë me sharr më pak se ajo që ka vënë tardhmën. Pra, e nesër na vëzër vjen me çuditëra. Kush e ka prit vëzër, për shembull, që na një prej asaj që ka kalu, kush e ka ditë që ka marr Covidi? Nëse këto konspiracistat zakonisht ngjarët i kallzojnë masi ndodhet atë kanë ditë. Vetni tash këto konspiracistat që mohon shumë të mëshëm. Çka kanë pas 2032-ën, 2014-ën. Edhe mos na shit xhepura shek masi ndodhet. Këtë ndaj dinë lajmët masi ndodhet. Lëzëra, disa leta tash në me komentu Kur'anin. Ka krye shpallja. Ama në ato ditë ku pejgamberi sa më kon gjallë, edhe ka zbrit ajeti ka mundsi vdes. Por sahabët e kanë madhe. Por e kanë pa luftën e Uhudit për pak të e mitë për nga mërën së zëllëm. O kanë e ranë. A nëzër kjo surë neve që ka në mëson? Në mëson se duhet njëri mu përgadit, që do të Ibn Hazmi, për gjithë shka në jetën e kësaj bote. Edhe mu mbështet në Allahu në Gjellë Gjellalu. Ti mendoje matë mirën, edhe përgadit të për matë keqën. Ti mendo për Allahu në mirë. Ama ka mundësi njëri ju bëllavashur me gjithë shka. E smuja që ishtë vjen, befas. E di smuja që ishtë vjen, befas vjen. Pasa e smuja ta bje, ta bje atjetërën.
Dhe njeriu duhet me u përgatit në këtë kontekst. Pasaj dhe zërë të regon Allahu te bare kjo e tjala se nëse muslimanët i shkojnë pas tekave të i tharve të librit apo i dëgjojnë pak ata, kanë mundësi me rreziku me dalë nga feja Allahu Gjeli Gjelalu. Sigur që ndodhe zërë. Shumë për njerëzve ndikohen nga shumë për thirjeve dhe rrymave të gabuara dhe pasaj dyshon në fejnë e vetë. Dyshon në islamin e vetë. Gjithashtu dhe zërë, pasaj Allahu Gjeli Gjelalu të regon nga ajeti 153 se si fillon lufta të cilën e ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në luftën e Uhudit, pastaj tregon Allahu se si ka zbrit rahmetin e vet, se si i ka zon domthon një pjesë të kohës gjumi sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe pastaj tregon Allahu xhelal xhelalu se si munafikat janë shtirë se s'ka luftë dhe duhet me lan luftën, dhe janë shtirë se janë strategji, domthon që janë strategja, domthon na dim strategji e dim logjistikë kështu me radhë. E Allahu Gjellu Ala ju ka rënu këtë të strategjit. Andaj ju ka thanë, kull innel emra kullehu lillah. Leni strategjit e juve se këtë puna ndorë të Allahit. Sa dush banu strateg, vdekën që gjejkë. Sa dush banu strateg, ajo që ka me të godit, pik kaderit Allahut ka me të godit, pik. Andaj, që shtot i bënkaj me gjëzini libën el Fawaid, thot kaderi Allahit ka me ndohë, andaj bëhu patësorë. Mos ushti me luftë me kaderin, se kaderi ndodhë. Andaj, këta janë mundu me thanë që na e dina e kështu me ratë. E Allahu Gjallahu Ala ka thanë kullu kuntum fi bujutikum le baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim. Thuaj, thot Allahu Gjallahu Gjallahu, edhe nëse ishi ju në shtëpit e juve, atyre që kanë hik pi luftës, ka thanë ju, edhe nëse i në shtëpit e juve, edhe juve ju shkruhet me dekë. Ha, kam ju ardhë vdekja në shtratin e juve. Andaj Khalid ibn Walid lezër, kur e shifte dikan që doon një hap para një hap mas, çka i thonte? O ju njerëz, thë kine nuk vdes njeri pi shpatës. Andaj ka thonë, fela namet ajunul gjubena, mos bafshin gjumë kur ata çka janë tuca. Pse ka thonë këshirëm një muhe, e kanë zirë trupin e vetë, thot, ju ka kalzue. Ska, ka thonë, cop, trupi që se kam, o godit me shpat, o godit me shtiz, o godit me qëfar dolloj që kanë pas në atë kohë të luftës. Ka thonë, në fund, ja po vdes unë në shtrat. Nuk o vdekja, lezër, nuk o vdekja, vdekja nuk vjen që njëri dhëtë, si më shkoj, a e dini në kone Covidit. Njëri mundoj ke 7-8 maska, vdic. A i tjetëri, kur mask nuk ka majtë? Se ka problemë. O vëzër, nuk vjen kur mendon ti, kur e ka shkujtë Allahu Gjellë Gjellalu. Ka pas njës, vëzër, dje ka rok, mas 4 orëve ka dek. A tjetëri, 80 dit ka nejtë në spital, a që i gjallë, sori lëviz. Nuk o që mendojnë ana, po është këtë qështë e në dorën Allahu të bareke, vëzëra, po sfarë thëtë Allahu Gjellu Ala, Allahu po ju shpravën vështë tja këshirë që a keni mrejna, kja unë zera jashtë. A vëzër, njëri ju du të me ditë se nuk ndohë pos kaderi Allahu Gjellu Ala, kjo nuk i bje, vëzër, mu bo njëri i qmendë. Jo. E asë mu bo, nga se i bënkajme gjëzje, ka dalu mes guximit dhe trimrijës. Trimrija është guxim në vendin e duhur, dërsa guximi është, të nga që i dhojna, me morë tërmek, apo? Ty edhe për shimull, edhe kapshin kërë shlojnë, shlojo që të poshtë, dhe në fund për plasët ikon. Thu, forti guxim shëmë. Jo, guximi është mjeti i trimit, jo që lini i trimit. Po trimi nuk e ka përse dhe me kalzu, ajti kush jam une, jo, du të me kry punën. E kry punën edhe, andaj vëzër, nuk gjenë në mesin e sahabeve, njerës të cilët janë lefdru se, ajti kush jam kanone, hasha dhe kella, Allah në rujtë. Se kanë di mu që është e në Zotë i Gjellë Gjellalu. Andaj, shkjo vëzër, Khalid në Velidi, kur fillu njerës me thanë, ku po është Khalidi, po fitohet lufta. Ku është Khalidi, po fitohet lufta. Ku është Khalidi, po fitohet lufta. Imrini kjo Omrën Khattabit. Tha qka? Ku është Khalidi po fitohet lufta? Nga prisi muslimanve Omër në Khattabi, pisot nuk e mo komandanti muslimanve, është Ebu Ubejde ibn Gjerrahi, qoja letrën. Pse? Por nuk e fiton Khalidi, e fiton Allahu Gjellë Gjellal. A shiko Omër në Khattabi. Ama, heq ama, ndroju. Kjo vëzër është, kjo është, se qështin e fiton Allahu Gjellu Ala. E jo si kur që na,
sikur që ka thënë Ibn Gjozi rahimahullah, disa njerëz mendojnë se janë shtylla të tokës. Ka përmendur tani Said al-Khatir. Disa njerëz mendojnë se janë shtylla të tokës. Ai mendon, se kur desa ai toka e lëviz. Domak rumni Musa unë jam maj stabilitetin. Jo më rëvdiç, vdes. Zdoll kujo. Ketë na kena me degëzër, vazhdon dilli me dal, vazhdon hana me dal, vazhdon jet me dal, vazhdon ujë me pas, vazhdon toka vëzër. Hënë në ropë të Allahu Gjellivala. Andë këta e ka përmenë Allahu të bareke, vëtjala. Pas e dhezër, Allahu Gjellivala ka folë shumë për qështën e vdekës ajo është në dorën Allahu të bareke, vëtjala. Pas e dhezër, shikon e dhezër shumë interesant. Ta shkoa në kam baru, vazhdojnë në legjeratat e arsme në ajete. Kjo është me një syret i përgjithshëm i surës El Imran. Shumë është interesant, dhezër, për cilën me vëmendje, kush është për cilën me Kur'an, kontekst luftës. Njëri kuron luftë, dhezër, sune ulti ata me thonë, për shembull, ka dalë latë të të foli pak për moralin, se s'du shmu gutë, shmu ka një kadalëshëm, ose me bozullon. Në luftë, nuk ka njëri sabër që shtu me i folë, sa e ka dalë, luftë, dhezër, që shohë luftë. Apo, luftë, në gjendje luftë, kur folë butë, njëzë dhe thonë, ha, ki, ama, shikon dhezër, Allahu Gjelluala, në majën e luftës, tu, o konë tu mytë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, o konë të evra, janë konë të evra për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kontekstit e ajetit janë këto. Shikoj vëzër, përse me Musaf, 158, edhe 159, e përfundon Allahu Gjelluala, një skenë të luftës, e ndërpret me një varga jetës tjera prap dhe në luftë. Kjo shumë e në interesant, dhe, se Kur'ani shumë e edukon njerin. Së mund është t'i shka dush me bo. Ama unë e këmë dalë me luftu. Po t'i këmë dalë me luftu, po Allahu Gjelluala drejton në këta detalët. Shikos shka thëtë Allahu Gjelluala, wala in mutum au kutiltum le ilallaj të fësharun. Pavarësish avdisni, avritëni, ta Allah e keni murin gjallë. Luft. E ndërpret Allahu që tu ajetin, kalon, qka kalon, dhe zëmë? Thotë, febima rahmetim min Allahi lintë lehum. O Muhammed, me rahmet Allahit i të silë but me njerëzit, walau kun të faddan gali dhe lë kalbi lën faddu min haulik, me boti mu kon i vrasht, e mu kon i egr nga zemra, këjtë njerëzit hikin për tije. Oze, ta shumë e interesant, shumë e interesant. A i thunë që të mu abete dikujna në lufta? A ka hapsir për mu folë për butësien dhe moralin dhe mu largue e keqja e karakterit keq në luft? Po, sepse këtë luftë e ka dirigjuar Allahu Xhela Xhelal. Çka i thot Allahu Xhela Xhelal? I thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, midis flakës luftës, o Muhammed, bane usile vrasht me njerëzit, hiki njerëzit mbi tije. Po tash parashtrohet pyetja. Marrni një kontekst tjetër, mos më kanë Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Njëri atë një komandant atë udhëheq luftën. Komandant. Atë udhëheq luftën shumë ashpër, luftë e ashpër. Edhe vjen dikush i thot, "Ej, mos usil be vrasht." Zakonisht dhe zërë, këto generale që ka jena për luftra, imi po, filma, po gjele gjurë romana, dikun, nuk durojnë mi në qasi vakti mi thonë ti, ej, ma butë be, që me ma butë në luftja, kështu të full butë. A këni po, zërë, kusha konë askerë e di, s'ka ati butë, ka urtra. A, bon, gaditu, lëviz, para pa, prapa. E di në ta që kanë bë askerë. E mirë dhe zërë, ta është njani përshimë ati mi thonë, ej, mos usil be vrasht. Ku është kjo hapsirë, dhe zër? Ama në Kur'an, dhe zër, ndryshojnë ligjët. Këtë luftë, ju e bani për hitë Allahu Gjellë Gjellalu. Andajnë flakën e luftë të zbritën a jetët, o Muhammed, mësë usilë vrasht me njerëzi. Luftë, dhe zër. Realisht një anë i shdashtu me thonë. Anë i pritë të të kthejë të shpija, mas anë i foli për këtë temë. Jo, në flakën e luftës këna me të folë. Pse? Sepse, dhe zër, ajo që ka e udhëheq luftën e muslimanëve në kryen me Muhammed, sa mësila, dhe zër, o është të luftu morali. Nëse bje moralit, për shkaj të luftu ti? Nëse bje virtyti, për shkaj të luftu? Ajtë ka të më për shkaj të luftu? Po bani ra, sielja. Po në fund dikush thote, për shka luftove vla? Po ku e ti e banë një luft? Ja. E Allah u që tha, për shka këse kjo luft, është luft e moralit, andaj mos u silvrash me njerëzit, se t'iki njerëzit. Andaj që këllëzë sa është më nënësi. Vazhdojnë minjarë Allah u gjelohet dhe thot, në ajetin 160, injen sur kumullahu fel haqali belekum. Si t'ju një mojë Allah i kësë një mund kërkush. A pa të këthejt luft. Pse? Sepse dhe zërë,
po humbi tek njerëzit e musliman morali, ata s'u fiton luftën. Andaj ti nëse je në zorin më të madh, nuk mundesh me thonë, ki po zakonisht njerëzit kur i justifikojnë cilët teksia, diçka që justifikojnë, Allah po kaq bën nervoz. Po kur i nervoz të mos i lëmirse, kur i tubi çana ket mirë na kona to hangër baklav. A keni bodi kan për Bajram të hangër baklave të ja prish dikush jo. Po kur ti je nervoz Allah. A keni bodi dikush që ka shkruu grujën tu kon çefa? Jo, a dikush e ka shlu. U ka po nervoz dhe ka shluë. Po kur ti je nervoz na duhet morali. Kur ti je nervoz na duhet ti mos i lëmir. Andaj shikoj Zot, në flak luftës bret ajeti mos u sill keq, se të hiqin njerëzit. Edhe sa është kjo mësim për neve, na do vim detaj te kjo me lejnë Allahu subhanehu ve teala. Pas edhe Zot tregon Allahu xhelalu ala se Allahu te bareke ve teala u ka dërguar muslimanëve pejgamber, pas ai ka përmendur Allahu te bareke ve teala se janë godit muslimanët kur janë takuar me dy grupe dhe tregon Allahu xhelalu xhelalu se Allahu te bareke ve teala e ka bërë këtë luft që ti ndanë ata të cilët e duan Allahun sinqerisht dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ata të cilët janë të luhatur në ajetin 167 nga kjo sure. Pastaj tregon Allahu xhelala se si kanë bërë kurtha munafikat. Pastaj tregon Allahu te bareke ve teala se Allahu xhelaluhu ju ka përgjigj pejgamberit sallallahu alajhi tregon për besimtarët e vërtetë se kanë përgjigj pejgamberit dhe Allahu subhanahu ve teala. Pasaj Allahu Gjellera të regon se ata janë këthyër të begatuar sahabët e pengamberi sallallahu aleyhi wasallem dhe se kretë friksime që kanë dollë për shejtanit. Ajetin 175. Pasaj të regon Allahu të bare kjo e tjala se begatia dhe mirësia që egzojnë armisë të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem është vetëm test për Zotit. Shikoni për shemull ajetin 178 nga kjusure. Të regon Allahu Gjellera se kjo është veç një test. Po mos u mostrova Muhammed sa ta kanë parë, e kanë fuqi, këtu të bie dhe ka radhë. Kanë ra perandurit mloja. Ana muslimanët do të bëjnë binjen Allahun subhanehu ve teala. Pastaj tregon Allahu gjëra në ajetin 179 se Allahu gjëra nuk i lën besimtarët të çet, por i teston. Dhe kjo vëzhgon tham mësimi i jetës. Kjo sure na mëson se muslimani kush ka më kon rahat. Pse? Se ka thënë jam musliman. E mas e musliman duhet me të testu imanin. Elif lam ra, dhe Allahu Jelle Jelal, në surën Al-Ankebut. E hasiben nasu en jutraku en jekulu amenna wa hum la juftenun. Çdo surë dhe zë, kur nisë me elif lam mim, ose folët për librin Allahot, ose për Allahin. Zakonisht, këtë surë. Për shemë, Qaf wal Quran al-Majid. Zakonisht, kur nisë për shemë me shkronjët këputura, minja rajiti pas që ka vjen, Kur'ani Allahu Jellu Ala Hamim wal kitab il mubin Hamim pash a librin e qar Elif lam mim dhalik el kitab Sura al Bakara. Këtu të sura al Imran me kemi Elif lam mim Allahu la ilaha Illa hu al hayyul al qayyum. Sura al Ankebut, Sura Ankebut Allahu Jellu Ala enis me elif lam ra dhe nuk e përmen Kur'anin. Pse o lezer? Se ka përmen atë për të cilin kar Kur'anin, cila është dhe Allahu Jellu Ala Elif Lam Ra. A mendua njerëzit që të thonë rahat jena musliman e besimdar edhe na tilojnë që ashtu pa testua? Ja, dhe Allahu Jellu Ala na kejt që kanë thonë jena musliman e kena testua. Edhe këtu dhe Allahu Jellu Jellalu ajetin 179 surës Ali Imran. Ma kanë Allahu li jedhara lë mu'minin ala ma entum alej. Ska milan Allah i besimdara që ashtu që ishdu këmbi për jashtë. Derasa ti daje të mirin për të keqit. Do, na ku e dim kush ata zemunafike kush ta. Vjen sprova e ndërshesh. Na ku e dim se ai njani për shembull që jep zorr me goje me Facebook, se këte ka film bi për jashtë. Vjen sprova e merr vesh. Vjen sprova, mos ani jam shël me Facebook, e ndron me sirat, e këte ndron ai mos ani. A di pse o zot? Se ai ka mendu se me Allah on bot hajgare. Ai ka mendu se me Allah no unë kur du dalë që këne, kur du dalë që këne, ja, ma kënë Allahu li jadhara al-mu'minin. Allah i silerat, besimtarët, që shmendojnë ata, deri sa, qëfar, jemiz, të ndaje. Allah na ndafë me imanja rabbel alemin. Thotë Allahu gjela pasaj dhe zërë, të regonë se, kanë folë fjalë të liga jehudit, dhe se si e kanë zirë në pah, atë që ka e kanë brenda.
Për shembull, ajeti 181 të Allahu te bareke ve teala, laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Allahu e ka dëgjuar fjalën atyre të cilët kanë thënë Allahu fuqara na jena zengina. Subhanallahu alazim. Ka thonë njëri, insani, unë jam zengin, Allah ja fukara. Sa njëri në shpirët e ka qëta, unë jam të zengini, Allah ja fukara. Argument do vëzër se tu ta pi fukarologi që ka egziston të njërë, që fa shpikimi ka? Edhe Allah u gjitha thotë, se në këtu bu ma kalu, në e shkruajma që e kanë thonë ta. Edhe pastaj, pasaj të Allahu Gjellu Gjellalu hu, do t'i marim në logari. Pasaj dhe zërë, tregon Allahu Gjellu Hala se, nëse ti o Muhammed thonjë se je rëna cak, edhe vëzive tupi për nga marrë, ju kanë thonë që je rëna cak. A jetë 184. Pasaj Allahu të bare kjo vëtara tregon se, në jetë 186, se do t'i shprovon muslimanët me lëndime, me fjalë, me abuzime, me shantaje, ekstumeral, por sa ta duhet me bo sabër. Gjithashtu dhe zërë, tregon Allahu të bare kjo vëtara se, jehudit kanë dashur mu lavdru për veprat që si kanë bë. Kanë dashur mu lavdru për veprat çka nuk i kanë bë, dhe si ka përfunduar vezë kjo sure nga ajeti 189 e deri në fund të surës. Allahu na tregon se si zhvillohet e brendshmja e besimtarëve. Thot Allahu xhelalu ala ولله ملك السماوات والارض بسيطة ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار këto ajete dhe këto ajete janë shumë interesante. Dhe si Allahu gjithë tregon se besimtarët e vërtet snalën të meditojnë Allahun xhel xhelalu. Këtë mend të Allahu xhel xhelalu. Tamë çdo lëvizje natës dhe ditës të ato i ngacmon për të menduar për Allahun xhel xhelalu dhe në fund çfarë thon? O Allah, ma khalaqta hadha batila. O Zot, çka kriju këto kot? Punë e madhe, njëri vëzër nuk kriju për punë të madhe, nuk kriju për punë të vogla. Pasaj të regonë Allahu Gjellola se si besimtarët kanë thanë, o Allah, o Zot, ne e kena dëgju një thyrës, Muhammedin s.a.s. duke thyrë për të ti, për një iman, dhe kena gërgjigja tina, ne e prano këtë lutje, ne e prano këtë iman, e kështu me ratë. Pasaj të regonë Allahu Gjellola se Allahu Gjellola nuk ja upë kërkujna veprën, i cili ka besu, qoftë mashkull, qoftë femër, Allahu ja kërkujt nuk ja upë veprën e vetë. Pasaj Allahu ja i ka lavdruar ata që kanë bo hijret për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe Allahu xhelalu ala ka ndal pin Mekë në Medinë dhe janë maltretu dhe janë torturu dhe kanë sakrifikuar shumë dhe zot sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasaj tregon Allahu xhelaluhu se njerëzit shpesh mashtrohen dhe zot nga lëvizja e qyteteve. Për shembull dhe zot me këshir, me logjik, a ma interesanta në gjamija në qajtore? Ma interesanta në qajtore. A ma interesanta në gjami, a kur për shembull nga për këto malët, ka lëvizje, shqitje, blerje, atje ma interesanta. A ma Allah u gjerë, shpar thadhe zë, lezoja jetin 196, la je gurranneke te kallubu ledhine kefaru fil bilat, më zgaboje me të mashtruhe rotullimi njerëzve në për qytete. A e disa e lezeqme a kafja kur ka ders? A disa e lezeqme a? A e disa lezeqme o kafja kur thirë hajja alë sala e namazi? Shejtani thot, o, që ta është në lezeqit i kafës. Allah o thot, mos gaboje me të mashtru, kur ta kanë bo heshëm ata. Po ti, përmbaju asaj, që ka thot Allah o subhanehu e tjala. Që ka thot Allah o, me te unë kalil, a e disa knaci e voglo. Po Allah e vezër njërzit me edit, sa ka shpërblim të Allah o, për mësimin, e fejës Allah o gjelluara, që farë dhe zër, kishin me ardhë, Zvarë sikur që ka thonë pejgamberi s.a.s. me ditë munafikat çka ka, me ditë njerëzit çka ka në saftë par, zvarë kishin ardhë. Ama njerëz po safi parë ven, po daj pejgamberi s.a.s. shumë qartë ka thonë me ditë, të zedit me ditë çka ka në saftë par, qesin short, jo ati amu, që të shortin, pse? Se është vlerë e madhe. Por njerëzit vlerë nuk i din vlerat. Fatkesisht edhe musliman nuk i din vlera. Andaj ka thonë pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam, atë që kanë dhënë muslimi, vazhdon robi mu fal sa të fundit derisa Allah është në xhenem. Xhenem ose sa të fundit. Po as ka sfalën hiç? Allahu na ruaj ya rabbal alamin. Pastaj vetë tregon Allahu xhel xhelalu se do të ketë prej tarve të librit se do të i besojnë Allahu te bareke ve teala, dhe se ata nuk i shesin ajetet Allahu xhel xhelalu për pasuritë të kësaj bote, dhe në fund Allahu xhel e përfundon këtë sure, surën Ali Imran ajeti 200, do të Allahu xhel xhelalu ojtë se të keni besuar
bëni sabër, bëni durim, wa sabiru. Pra pastaj domon folni vetes për durim, nxitni vetes, stërvitë veten me durim, pastaj ka thon wa rabitu. Rabt vëzërosht kur e lidhve kamën për diçka. Shumë e merë një tërkuz, një litar, edhe qëta e lidhën qëta. Allah o thot, lidhë në vetën një islam, lidhë. Apo, si kur që disa për i të parëve të musliman dhe zërë, qëfar banin? E mirënin nga një shkop. Apo, edhe falke namaz. Ta mamu dopsojke, i mirë ke pak shkopin edhe jam shojke kamës vetë. Edhe i thëjke vetës, apo dhem? Po, në gjenem ma shumë dhem, falu. Gjenem ma shumë dhem, dhe zërë. Andaj njeriu nuk duhet të mashtrohet nga zbukurimi dhe zbavitja që ja bën njerëzit, ja bën njerëzit jashtë Islamit. Çka thot Allahu, "Wa rabitu lidh në veten Islam. Wattaqullah, tutjuni Allahut, la'allakum tuflihun." Do shta hinë në xhenetin Allahu xhelalu ala. Allahu na mëson me lexuar librin e Zotit, me lexuar nga sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me mësuar nga feja Allahu xhelalu ala. Allahu na bëft të dashur ligjëratën, Allahu na bëft të dashur kërkimin e dijes, Allahu na e bëft prej atyre të cilët e dojnë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe nuk dojnë jashtë Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pos atë çka Allahu dhe pejgamberi sa më dojnë. Elusi Allahun te bareke ve teala, inshallah jallahu ala, kujt që kemi çelluar Allahut na shpoblen, kujt që kemi gabuar ka qenë për mëdhe për shejtanin. Elusi Allahun që Allahut na fal. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.